Surdulli, një fshat që rri qetë në jug perëndim të Besianës, si një gur kujtese i vendosur në mes të fushave llapjane. Aty ku toka merr frymë thellë, ku kodrat rrotullojnë horizontin si krahë që mbrojnë shtëpitë, e ku çdo mëngjes lind si një kapitull i ri, i shkruar me dritë. Këtu jeta ka ecur gjithmonë me hap të butë. Arat valviteshin si det i artë, duart e bujqve i rritnin stinët e mikpritja. Ah, mikpritja ishte ligji i pashkruar që s'ka nevojë për vulë, as letër, veç zemër. Surdulli ka parë shumë, këngë dasmash që janë ngritur deri te malet, Daulle që kanë treguar gëzime, zëra burrash që folën me mençuri dhe të rinj që ëndërruan më larg se horizonti. Në dimër bora i mbështillte çatitë si një mantel i bardhë. Në pranverë kumbullat shpërthenin me lule të dritës e në verë fëmijët vraponin rrugicave sikur secili Ishte duke ndjekur vetë diellin. Edhe sot fshati rri i heshtur, por jo i lodhur. Shumë prej bijve të tij kanë marrë rrugët e botës. Por zemra u ka mbetur këtu, në dheun që i pa. Surdulli nuk është thjesht vend, është rrëfim, është varg, është kujtim që rri gjallë. Një fshat që nuk plaket, veç ndryshon mënyrën si e tregon veten. Dhe kush vjen një herë këtu e ndjen një gjë të thjeshtë e të madhe. Ka vende që nuk thuhen, përjetohen.